Mirë jemi i përsëri së bashku në emisionin tonë koa për të zgjuar. Si gjithmonë në filim, ju njoj me tituit në faqet e parat e gazetave që kam rritur në studion tonë këtë mjës. Gazeta Panorama, si e tituit dritat dhe taksat, pensionet, 15 milion dolar për skemën e kompensimit, zbardhet relacioni bugjetit për kompensimin e pensionistve, si do ndajet fondi 15 milion për shdo kategori dhe shfar përfitojnë pensionistët për dritat dhe taksat, kërkesa e metës për kodin e rizjador, Komisioni Venecias, si veprohet në rastet e opinionit urgent, skema si u përgatit mazhoransa para aktit të presidentit, Hajdari, të mblidhet këshili, qështja e detit në gjukat, vendimi gabuar i ramës, Bamir Topi, dështimi në negociata kosto për qeverin, ish presidenti, qështja është shtetrore dhe jo atribut ekskluzivi qeverisë, Muslim Pashaj, kujdes me gjirin e sarandës. Kandidimet njohim vetëm bashën dhe kryesin, pas vendimit të komisionit flasin ish deputetet. Tërmeti, parat për kompensimin për dëmet brenda vitit. In memoriam, letra me të pathënat për Bedri Deden, ish kolegu, smirzint e vigilonin. Kritika nga agron Gjekmarkaj, Tirona e Nonës, e Blendi Fevziut, qyteti brënda avlive si qyteti botës. Një opinion nga Fatos Lubonja më bënd titullin Zgjedhjet në shtetet e bashkurat Amerikës dhe interesat shqiptare. Nga Arben Malej, naftotarët grevist kanë të drejt morale dhe ligjore. Nga Esmeralda Agoli, nga auditorin në Classroom, disa reflektime mbi mësimin online janë tituj të faqës e partë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, përplasja presidencë qeveri, meta, jam presidenti popullit, jo i oligarkve. Kreu i shtetit, nuk i kam quajtë runë mediat kazan. Reagon Ministri e Shtetit për mardhënjet me parlamentin. Bikfishi i presidencës jep qindra pasaporta në shkelje të ligjit, në zjerë të lava dekrete. Kryministri inspektonë rindërtimin. Palate do t'jenë më të bukura. Nga Benandoni bëtojt opinioni ditës me titull strukture posashme antikorruption funksionon kur të ken frik politikanët prej ti. Nga Fatos Shasholi, dogma e taksës së sheshtë. Rëfimi rral i djalit të ish Ministrit Aleksandr Meksi, si më futë në Biruc me 15 veta në ko pandemija, e efektivi që më futi në makinën e policis më vodi edhe qadrën në protest nuk shkova prej maskave, por prej aktit normativ të kundrëlishëm. Kretari Partisë Demokratike, Basha, po bëjmë pak testime, kemi mungesat të mjekve, rikthehet Covid-i. Hysenin zjerpamit nga kësa mili, nuk ka kompromis për asë një ndërtim pa leje, shteti në këm për mbrojtje në teritorit. Agencia Kadastrës, 1260 pronare që duhet paguajnë tokën, si të përfitoni pension më të lartë, kërkesa që duhet plëtsojnë të moshuarit, cila si është procedura e rishqyrtimit dhe si bëhet aplikimi. Institutit Sigurimeve Shëkerore, dokumentacioni që duhet dërzojnë kandidatët, registrimi në portal. Rëfimet, kur fishta maskojnë si sovjetik dhe fatos arapi që për të. Life pages, Sabian Memishej, dëmtimet që shkaktojnë nga tensioni i lartë, janë titu i të faqës së partë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, sindikatat të hetohen për vjedhjën e pronave me vlerë 3 miliard euro. Vetinge dhe për krimin e gjambazve të sindikatave që vodhën dhe shqitën pasurit e shqiptarve që i kishin vetëm në përdorim. Spak të veproj urgentisht për të ndaluar abuzimi me pronat e mbetura, të cilave gjukatë e kushtetusë se vë ka heqër prej vitesh ka 120 prona në 12 qarqet, vetëm 21 figurojnë në hipotek. Ja lista. Profesor doktor Bamir Topi, ish presidenti Republikës, vjen në një intervjist ekskluzive për gazetën Telegraf. Dorzimi që është së detit në gjukatën e Hagës, vendim personal dhe i gabuar i Ramës, i sili e mbajti të fshet duke anashkaluar që limish parlamentit dhe kreon e shtetit. Devijimi i fajshëm nga detyrimi kushtetues, pse i vlerësoj qëndrimit e presidentit i Lir Meta, mandat i dyti parti socialiste pa gjukat kushtetuse dhe ndryshimet që pres të ndodhin me 25 prilë. Nga Artan Hoxha, politolog, bëtojt opinioni beteja presidenciale për kushtë e zgjedjeve. Nga Red Varaku, partia Jozefinës si vrasëse me pages për shpresën e shqiptarve. Sekretari përgjithshme i Lëvizjes Socialiste për Integrimin Ndrit Brejmllari, sakrifica e të rinjve është betejë për të shpëtuar Shqipërinë nga shpopullimi i rilindjes. Redon Meksi, djali i ish kryeministrit, na futën 15 vjet në një qeli 4 metra me 4 metra në kohë pandemie, pse nuk kisha vendosur maskën. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shtëpi e bar shpall peticion për të deklaruar George Soros terrorist dhe për të konfiskuar atij pasuritë. Fushata e pështire Malavitës, zadonësi presidencës Tedi Blushi. Fushata në e kreu të shtetit ësha që ndyrë sa vetë mënyra se si vijon të përfitoj miljarda nga fondet publike. Dy italianët, rama njërin e ushqen me para, tjetrit i mbyllit televizionin dhe u larë shqiptarve në 120 milion e euro gjobë. Intervista, profesor doktor Jamarber Maltezi, rama dhe ametaj për gjegjës për vjedhen e 400 milion eurove, nën procedura brenda ditës nuk i bën as një zyrtar pa urdrin e kryeministrit. ministrit, brenda dy javësh merë 30 milion euro nga shteti dhe a kalon për ndërtim firmës italiane për 15 milion euro, pa bler as një fshes dhe kosh. Dosja dhe histori, Agim Krajka, festivalit të redu televizionit shqiptari mungon të liria. Shtëpani, mitat frashëri, bashkëpunoj me pushtuesit. Nikol Ndoku, sot 76 vjetoris lirimi të mirditës. Mozaik dhe aktualitet, nërpërrejtja për koshme frimarjes në gjumë dhe trajtimi saj, kura për sklerozën, ulqërën dhe zemrën. Sondajë i organizatës të kombeve të bashkuara, 26% shqiptarve do jemi më keqë. Kozma Gjini, e gëzosh në një djetorin, Hyskë Boro Bojka. Politikanët e paparazis, jadhin vargjë nga Gjozho Plaku dhe Robert Hagi, berti nga sotje polic, janë titit që vinë në faqen e partë të gazetës Telegraf. Gazeta Kohajon, Rama urdhëron bandën, Sulmoni presidentin Meta e gjithë loja kryeministit ministrit ka sënim spostimin e vëmendjes së publikus shqiptar nga korupcioni masiv qeveritar si partneritetit publik-privat, tenderimet, koncensionet apo skandalin e inceneratorve që ka plasur prej ditësh. Duke që në mjeshtëri fasadës dhe propagandës, shethi ekzekutivit ka orkestruar kretë medjat në nëvarsi dhe në gjithë financim rilindës të mereme në shtetsin e thudolistit të tiranës, nërko që 100 milion euro po viden nga bugjeti shtetit. Hiena dhe qakejt mediatik janë sulur dretë gardi të presidensës me urdër nga Soreli, në nënvizon në faqen e parë gazeta Koha Jon. Kreu i Partisë demokratike Lulzim Basha, 4 hapat urgjen që qeveria duhet të marë për pandemin. Floida Kërpashi, Eliza Spiropalit, para se të sulmosh, kujtohu kur kërkoj e shpëtim nga ramat e lëseia dhe meta. Zadon si presidenti, Tedi Blyush i replikon me kryeministrin. Shkarko përfajsuasit e partijës socialiste për akuzat nga i medjas. Kryetari e Levizje Socialiste për integrim kryemadhi, mirëpred në LSI, në ekonomis, pedagogen e ekonomisë e riktyr nga Italia. Shqipria ka nevoj për njërës si Ada Spiru. Kryetari e Levizje Socialiste për integrim në korsh Petrika Mele. Me 25 pril, korshët do të shpor sektin e rilindjes. 12 dit në grevë e Kjeveria po kryen krim ndaj naftotarve në balsh. Një opinion nga Artan Oja titulojt Beteja presidenciale për kushtetut shmëri në zgjedhjeve. Kreu i forumit rinor të partiz demokratike Belind Këllici. Qytetarët në Tiran paguajn 51.000 euro në dit për inceneratorët. Historiku vazhdoj të botohet shkrimet më të mira në 30 vite të gazetës Koajon nga Zemajdari, bëtuar më 10 gusht 1994, nuk mund të pranoj një parti që operon me metodët e partis punës së Shqipëris. Nga Edi Rama, bëtuar më 24 korik 1994, Dimitra Nagnosti tenton të rimë këmbë atë që rafshoj për dy vjetë, janë tituj të faqës së partë të gazetës Koha Jonë. Gazeta Fjallat që letë me një ekskluzive nga Elvis Myrta. Testet e byros komtare të jetimit rebelohen 300 kandidatë do të ankojnë të jurikim dhe strukture e posashme antikorupcion. 300 kandidatët e skualifikuar në testet fizike në garën për përzjede e gjashjet e tuzve të byros komtare të jetimeve, ka një akuzën se kjo garë nuk ka qenë transparente. Për këto pakënajsi me antë një peticioni, ata pritë të i drejtojnë dhe ambasadës amerikane referuar listës së fituesve mësojë se asë një nga operacion, nga of oficerët e policisë gjyqësore dhe të spakut nuk arriti të kaloj në raundin tjetër zgjedhje, 13 ish deputet në pritje Demokratët solmojnë bashën dhe gjenës rullin Tre ditë pasi komisioni vlerësimit kandidat dhe publikoj listën Me emra që e kalojnë filtri në parë dhe 13 të tjeret në pritje Ka pasur reagimet të forta në faqen zyrtare të partisë demokratike Kundret kuret demokratit Luzim Basha Dhe njëri preantarve të grupit të vlerësimit gjenës rulli Emrat më të lakuar që komentuës vlerësojnë janë Ervid Saljani, Luan Baci dhe Endri Hasa Nga Roland Qafoku, në rubrikën e ti verë e re në fuqin e vjetër, vjen artikulli me titull Korupcioni shpjeguar të rinjve që e kanë për zemër të ardhme në vendit të tyre. Vasilaj Vangjeli, aktori madh me diapazonin tragikomik, nga Leonard Veizi. Leko de Paris, 1913, intervista ekskluzive me isa boletini në Londër, vjen nga studiusi Aurens Bebja. Evropa e ngërthyër nga korona. Në suplementin shëndetit vinë fjallët blogerja Qenkuela Hasa, stresi dhe shtimi në pesh, mënyrat e menagjimit, së mundi e tiroides dhe diabetit, kujdesi që duhet të tregoni, janë kytu i të faqe së partë të gazetës fjala. Gazeta Dita, të zhdukurit e zemunit, histori, rëmimi 30 malakastriotve në të torë të 23, shi, dëshmi dhe intervista me një nga krimet më të rënda të luftës e dytë botërore në Shqipëri. Si i qoj ka dritësakra një drejtës dekjes në kampin e Beogradit 30 djem dhe bura, shumica nga fshati i ti. 77 vjetori një njarje e të rëndë, kujtime tragjike të së cilës janë ndenë në kujtesën e zonës. Një list me emra, disa dokumenta arkive dhe një apel për sharlatanët që përmbysin historinë. Mëslim pashaj, deti në hagë dhe ajo që nuk duhet të ndodhë me gjirin e sarandës. Greva në balqë, rëndohet gjendja e grevisteve të balqët, duan të në aprisin grevën. Sondajë i organizatës e komeve të bashkuara, shqiptarët pesimist, qëfar presin pas 25 vitesh. Regulloria e reqë, ndodhë me mësimin kur studenti apo pedagogu rezulton me COVID-19, skenarët. Nga rëbën duka, vinë në rëvargjët, do sa një gogol, s'kam kushkoj pa arkivollë nga Irena Beqiraj, qëfar do të doja të gjeja në projekt bugjetin e 2021-shit. Telebingo Shqiptare, shmimi malë ndajet nërmjet 4 fituesve, zdo javë në loj makina dhe roga, janë tituj të faqës e së partë të gazetës Dita. Gazeta Sot, lë e partë tituj, Basha u jebë duart njërzve të sali berishës në partinë demokratike. Të besuarit e ti, rol kyç në deg, këshilë komtarë, kryesi dhe listën e kandidatve, jasë pastrimet, Thellojën ndarjet brenda partisë demokratike, pas patozit edhe Jozefina Topalli dritë kriimi të së saj, të mërkurën prezenton lëvizjen e re. Dështon plani për të blokuar eliminimin e koalicioneve. Venecia dë dy muaj kotë vendos, deputetët e partisë socialiste u dhëzojën të rëzojnë dekretin. Suedia rëzon teorinë e maskave me detyrim, ullet numri infekcioneve pas së masave. Bure e komptare e jetimeve, jetues nga djetra fusha për të luftuar korupcionin, nga oficerët e policisë gjyqësore antarë të shërbimit informativ shtetror dhe përmbarues, të IT dhe kontabilist, ja profilet e kandidatve. Partia e shpëtimi drizit rezikon të prek fundin. Dashamir Tahiri, do t'jem në parlament dhe do t'përfajsoj denjësisht qamët. Agron Duka, opozita ende nuk ka vendosur si do të hy në zgjedhje. Presidentin nuk zbe e rolin e bashës. Partia Agrarë e Ambientalise synon grup të vetin parlamentar. Luftën dhe korupcionit, gjyqtarët e posashëm kërkojnë më shumë para. Këshili lartë gjyqësor dhe tyrojë të prekë bugjetin e gjykatave të tjera. Bill Gates fiti me maramën se për vaksinën anti-Covid. Do të furnizoj 92 vende, 1 miljard dolar mërë vetëm nga 5 shtete. Hajk Zaharian, nëse nuk ka fonde nuk do të ketë as vepra muzikore, artistët nuk mund të mbajnë gjallë krimtarin me xhepat e tyre. Një komend nga Pandeli Bardhi titullohet Kur malli dhe dashurin që digjen nuk e shuajnë lotët. Nga Piro Prifti, diskriminimi fetar që vret në përmjet karikaturës. Nga ka Rapo Jusufaj, balç, prak tragedie paralemruar, heshtja institucioneve vrastare, janë titujt e faqës së partë të gazetës sotë. Gazeta Tema në faqen e parë s'il titujt dosja penale e herojt i lirë metës nga Afrika. Bërile e qëndrimi në fotokopje me vula dhe firma false. Presidenti i dha shtetësi për të orë si aset komtarë. Botuesi akuzon presidentin, përgjigjet e mija nda e djetë pyetjeve të metës që fshe vrasës fëmijësh mes intelektualesh dhe priftrinsh pse brenda Partisë Demokratike pa përqajen dhe lindin 7 parti të reja. Basha pa përgatitur për, për humbjen më 25 prill, i duhet një listë me anonim. Josefina Topalli dhe Rodina Ajdari me parti të reja, nuk bëjmë se hirë. Blofi Sali Berishës me deputetin Hyseni për ndërtimet në Ksamil. Dëshmia e emigrantit nga Malizi, pse firmosa bashkëpunimin me Udëbën dhe si erda në Shqipri pasi vla i im ishte vrar me prekë calin. Nga mero baze, bëtojt artikulli, Ilir Meta është armiku që të nderon dhe aleati që të shkatron. Nga Astrit Patosi, thjesht duen i njëruar Josefina. Nga Andrea Dangli, bolë se nga plasët shpirtin, a keni fëmi? Nga Alfred Peza, shkrimi i vjetër dhe hal i ri i presidentit. Antena brenda familjes, Bilushi i Metës shpjegon pse futbolisti Ganez ka falsifikuar dokumentat personale, i antituj të faqe së partë të gazetës Tema. Gazeta Mapo, Braktisja, vdish në derën e spitalit, Lutfi Qekiri akuzon. Nga Mapo Pika Lë, botët komenti, Lutfi unë nga ndroqi na e soli të vërtetën duke ikur. Mapo s'il detajet e rastit rënditës të 53 vjeqarit nga ndroqi, që u sololat për 3 dit nga njëri pavion në tjetrin, dhe nuk e doli të merte kujdesin e duhur. Gazeta kontakton me familjen e viktimës, Ministria, kemi nisur hetimin. Sondaj i organizatës së kombeve të bashkuara, shqiptarët më pesimis se bota, 26% presin të jenë më keqë pas 25 vjetës. Nuk kam mjek dhe aparatura për të sëmurët me Covid, shëndetsia në kolapsë, Burime nga qëndra spitalore universitare Tiran thanë për MAPO se prej disa ditë të infektuarit me koronavirus po e bëjnë skanerin të kurgjensa kirurgjis, përshkak se skaneri infektivit është prishur, duke rezikuar kështu për hapjen të pacientët e operuar, por dhe personelik të i pavioni. Departamenti Antikorupcion, përplasje në koalicionin qeverisës në Kosovë. Bota, si zgjithet presidenti shteteve të bashkuarët të Amerikës. Arsim, analiza, koliqi i magjik dhe virusi totalitar, shkruan shpëtim kodra. Arsimi profesional për për reformim për rezultat, bizneset, larkë shkollave profesionale. Nga është është i karikaturëve shkruar nga Bujar Kapegjiu, shmange nga përgjejësia, është dishitura e karikaturës së radhës. Nga Armand Maho bëtojt opinioni pse duhet ta mirë kuptoj me rion veliajnë. Nga Mirella Karabina, mashtrimi i madhë me rindërtimi në shkollave nga Rama dhe Veliaj. Krimet e komunizmit, përndjekje e familjes e Ilia Dilos, një dinasti vlerash në nënqizme në diktaturës. Janë tituj të faqesë e partë të gazetës MAPO. Gazeta standard, pa aftësi dhe pa përgjeqëmëri. Shëndetsia, dështimi me i rëndi Ramës, COVID-19. Shqipëria e fundit në Europë për numrin e testimeve, keveria me mendjet e konsensionet. Qytetari ndroj jetë pas ju sorolat në dyrët e qëndrë spitalore universitare Tiran, partijet demokratike, krim shtetror, për gjejësit janë Edi Rama dhe Ogerta Manastirliu. Akuzat nga mediat e oborit, presidenca, meta është presidenti popullit dhe jojë oligarkve, banditve dhe shqiptarofobve. Sondajë i organizatës e komeve të bashkuara, shqiptarët më pesimis se bota, 26% presin të jenë më keqë se sot në vitin 2025. Një opinion nga Artan Hoxha titullohet Beteja Presidenciale për kushtetut shmëri në zgjedhjeve. Nga Petrit Vasili, dy italianët mediatik dhe kryeministri si gazi i botës me dy standarte. Nga Kastriot Islami, Europa teston, kurse në Tiran qeveri ka mendjen të vjedhjet. Shteti nuk jep zgjidhje, dita e mëdhjet e grevës e naftëtareve, njëra prej grave në gjëndje të rëndë shëndetsore. Mesajji kryetare së Levizje Socialiste për Integrim Krye Madhi, rinja e di se cilë është partijet të rinjve, mirë presim se cilin të në bashkohet. Koloneli Anglez, kur bashkimin e Shqipëris me Kosovën, komunistët e quajtën vepër të fashizmit. Absurdi, mbetet pezull nisma për gjirimet e skenave hollywoodiane në Shqipëri, nuk kemi ligjë. Në përësit gazetet e standar, sot është suplementi mistere. Zbulojt misteri, jo vetën templarët, kush janë shtatë shokjërit sekrete më misterioze. Misteri, kriimi të universit, ja se shfar do kishim parë në lindjen e ti, janë tituj të faqës e parë të gazetës standard. Gazeta liberale, Europa mbyllet pjesërisht. Në Gjermani po rritën të i mase infektimet, kurse Italia vendosë nga sot mbyllje në bareve dhe restoranteve pas orës 18. Kjeveria në Francë ka vendosë ndalim qarkullimin nga ora 21 dhe në 6 të mëngjezit, ndërsa u shënua rekord i ri nëmërit të infektimeve që Belgjika dhe Hollanda janë këtyrë ndërkohë në, në të rezikshme të pandemisë. Organizate e komeve të bashkuara, shqiptarët më pesimistë se bota. Krimi i kodis gjëdhor, Hajdari kërkon bledhje në këshillit politik, e mirë për të rriullur në tryez. Editoriali shkruar nga Pierre Gjerdemba ban titullin Pse prindrit që i kundërshtojnë karikaturat e Muhamedit. Nga Ben Andoni, Shqipria nëse dhe bashkimi Europian shpërbët si ish bashkimi sovjetik. Me viz false, 30.000 euro për të shkuar në shtetet e bashkuarat të Amerikës, 192 vite burg grupit me 35 persona. Transferimet në universitet, mundësia dytë e studimeve, në brëndësit Gazetës Liberale, sot dhe suplementi letra, literatura, Zhuljane Organdji, Zëri Shpirtitim, janë titit që vinë në faqen e partë të Gazetës Liberale. Gazeta Ex Libris, Aleksandr Mojsiu, erda në Romani të falenderoj Viktor Eftimijun, se më shpëtoj nga kampi i robërve. Jam drithëruar edhe për faktin më të thjeshtë që lidhe me emrin Aleksandr Mojsiu, shkruan Anton Holban, Poeti laureat, një vlerësim i ri në Shqipëri. Nga fatbardh Amursi Rustemi votohet një shkrim me titullin Ai nuk rendi, por zor se ja kalon kush, një shkrim për Fasli litin. Biblioteka Kombëtare çel ekspozitë me thesaret e saj. Lamtomir Dan Musliu, këngëtori i Arbëreshës, santori për ballë këngës së këngëve dhe kancionere të Petrarkës, nga Anton Nik Berisha. Susan Konklin ja mundet e sejetën a befasoj sërish Vladimir Majokoski, flauti shtyllës kurizore, për këtë nga originali Agron Tufa. Në rubrikën bibliotekë, shpalosen emrat disa prej autorve që botojnë në numër e sotëm të gazetës Ex Libris. Gazeta Nacional, letra e dërguar në gazetën Zëri Popullit dhe demaskimi publiki poetit Faslia Liti. Studim nga muj buqpapaj, dose e Faslia Liti në zyrën e Ramizalis, poeti i shpëton për pak burgut. Editoriali është shkruar nga Klara Kodra, Jorgo Bulo, Studios Original, në Jan, nga Ryshdi Baloku, e vërteta shqiptare dhe gjenjeshtrat serbe për genocidin e shqiptarve ndaj serbe. Nga Josif Papagjoni, libri fundit e mëjkomzeqës, Sinopse për Skanderbeon, Dy gurë, Dy Flamuj, poezi nga Rachel Solomon, Israel, Nata e Kueve të Bard, Pajtim Gjelo dhe Iskra Tata, Botojnë Vëllimin me novela. Beb Shiroka, aktor i shquar i teatrit Migeni Shkoder, nga profesor Gjajit Bushati. Gjashjet vjetë pas vdekes restaurojt shtëpia ku ka lindur atë Gjergj fishta. Janë disa prejtituve që botohen në faqen e partë të gazetës nacional. Gazeta Panorama Sport, Laci Acaron Tiranën, Egbo, dueshin më shumë lojtarë. Bardeblut humbinë dhe miqësoren me kurbinasit, bathën dhe torasën i lënë nervatë trajnjeri, ju të regoj jemi po aqë të forë sa sezoni titullit. El klasiko i polemikave, reali mundi barqën me të te televizje, kuman, e vendosi arbitri. Pra paskenat, sot vendoset për kampionatin, Fidel Yuli të hapen bastet. Vlasnia, bojkotin streson trajnjeri Gjerman, ademi zbret në fush. Legionarët, tjetër shqiptarë të Helenët, rota zgjedh Greqinë speciale kolla skanon Agustinin, ja kur do bëja tifo për partizanin. Partizani daja dy kushtet për ekipin që dua, trenjeri pres një skuadrë sakrifice, s'na mungon as gjë për objektivat madhor. Sot ora 20.25, Milan Roma, Ibra në shenjesrën e kumbullës. Itali, Verona në daljuven, Interi marshon me Lukakun. Bayern Muni, përbindë që Europës, leva një makineri rekordesh. Angli, mundje në zonë, qelsi rebelohet, në vodhen hapur. Sande e Ligë Tirana, prestijë gjithë frikshëm, likuidon edhe rivalin direkt. Miqësoria, tomori mund dhe polonin, kërcet shpulla në fushë, janë tituj të faqës së parë të gazetës Panorama Sport, dhe kemi lezua këshu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mëritu në studion tonë këtë mëngjesë dhe tani si gjithmoni në fëtër në numërin ton të telefonit 0522-3253 për të sel këtu gjithka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Për më parë, dëftoj e regjin të transmitoj një blok informacionisht të tjera dhe rikëtemi pastaj së rrisë së bashku në studio.